Po, a mund ta di pse po ikni? Ikëm se nuk të do të rri Pranvera. Nuk është shumë e frikësuar, është shumë, nuk e di, nuk e di ç'a të them, është shumë e dramatizuar. Po, Unë nuk mund të rri, unë erdha për të kuru gocën, jo për të shkalloj goca. Po, e kuptoj, po pse po shkallon goca, ç'a ka? Nuk e di. Po ju bëjnë presion njerëzit, po ju bëj ju ngacmon dikush, po ju bë dikush presion. Jo, nuk po na ngacmon askush, askush, asnjëri, jo, fare, absolutisht. Unë ta di shumë për nder, ke ndihmuar, nuk, nuk kam gojë të flas, po megjithatë, unë nuk mund të rri se goca ime ka kokra për depresion, doli në rrugë, e kam ndjek në përshi, Kuptoj. kam heq një rënd E pikën kuptoj. e zezë, Ç'a do bëni me lekët që keni marrë në GoFund?